kullurje. Po, jo sin kullurje. Gati. Atëre ishte momenti që tani sapo kalon Besmir Kulluri, është një nga biznesmenët e qytetit, i cili u ofrua personalisht vetë pa i kërkuar asnjëri ndihmë te kryetaria e Këshillit Bashkiak, për t'i thënë që kam një makinë, një autobus në dispozicion që e vë në dispozicion të Spitalit të Vlorës. Edhe unë emër të qytetarëve të Vlorës si mjek dhe njëkohësisht në emër të gjithë stafit të Spitalit Rajonal të Vlorës dua ta falenderoj Besmirin për këtë ndihmë humane që ka ofruar që nga dita e parë e shfaqjes së kësaj pandemie. Besmiri bën tre rrugë në ditë, në mëngjes, në drekë dhe në darkë, siç janë turnet e Spitalit Rajonal të Vlorës, çon stafi mjekësor dhe merr ata që mbarojnë turnin, duke dhënë një ndihmës të madhe dhe të jashtëzakonshme për të gjithë personelin mjekësor në Spitalin Rajonal të Vlorës. Kështu që unë të falenderoj me zemër. Ishte momenti që u qëndëm këtu dhe dua që të jem. Po, faleminderit. Mirënjohës. Ishte kënaqësi për të shërbyer. Për çdo gjë që ke bërë. Shumë faleminderit. Faleminderit juve. Faleminderit.